Liseni i Shkodrës. A ka ndonjë projekt? Liseni i Shkodrës është po të jetë më në shu emrin është liseni i Malësisë Madhe sepse mbi 70% është në territor të Bashkisë Malësisë Madhe. Por për shkak të historisë dhe vetë emri i Shkodrës ka emrin liseni i Shkodrës. Kuptohet si pjesa e Shirokës ku ishte afër qytetit Shkodrës ka një zhvillim. Nësa pjesa tjetër, pra pjesa ma male, pjesa e lisenit të Malësisë Madhe, realisht nuk ka... S'keni ende një projekt që të bëhet një sistemi mjetë të bregu? Një privat, ka jetu në Lodër, ka bëhet një camping, ku kuptohet që ka lëvizje shumë të madhe turistësh, a i përveç se, dhe me thonë, bazën e kanë të campingu i ti, që vinë me rullet nga Austria, Gjermania, Hungaria, Çekia, vendet skandinave, ju banë edhe gujtet turistik, gujtet në Razem, në Tamare, në Vërmosh, në Theth, në Valbon, dhe realisht nga kjo pikë lëvizin, edhe ma shumë se 25.000 turistik.